Julian Sulo, i cilësuar si një prej rivalëve të Aldo Bares, ishte shënjestra një atentati me armëzjarri në Lushnjë ku mbeti i plagosur në këmbë. 45 vjeçari, i njohur me nofkën Juli Pashakos dhe i lidhur me botën e krimit, u sulmua me breshëri plumbash teksa udhëtonte me makinë në rrugën e spitalit të qytetit, ku autorët i kishin zënë prit. Autorët ndyshohet se kanë qenë të paktën 3 persona dhe kanë hapur zjarr nga një automjet në lëvizje drejt makinës së Sulos. Ka dyshime se edhe ai është kundër përgjigjur. Pamjet tregojnë gëzhojat e shumta të mbetura në vendin e ngjarjes dhe që dëshmojnë intensitetin e sulmit me skemë tipike mafioze në një zonë të banuar që rrezikoi të shkaktonte pasoja të rënda. Pak minuta më pas, automjeti që dyshohet se u përkiste autorëve u gjeti djegur në fshatin Lifaj, një skemë e përdorur shpesh në krimet e rënda të viteve të fundit. Brenda mjetit, ekspertët gjetën edhe një pistolet, e cila është dërguar për ekspertizë të thelluar. Nuk është hera e parë që Julian Sulo bëhet shënjestër e tentativave për ta vrarë. Në 11 qershor të 2016-s, ai u shëllua nga Ariana Liço, i njohur si Arti i Braçes, i dyshuar si pjesë e grupit të Aldo Bares. Juli Pashakos ka qenë i dyshuar edhe për përfshirjen në atentatin ndaj nipit Aldo Bares, Gjulio Shkurtin, në shtator të vitit 2017, ngjarje e njohur si masakër e Lushnjës, ku vran Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha në u plagosën Bujar Turku e Marius Xhepexhiu. Për këtë çështje, Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili janë dënuar me burgim të përjetshëm. Sulo rezulton i dënuar më herët për veprimtari kriminale në fushën e lëndëve narkotike dhe krimet ndaj personit, ndërsa në vitin 2023 ati u sekuestruan disa pasuri.